kur ikëm të premten, po flisim me Rusalbën për një tërheqje të mundshme. Do ta japi, s'do ta japi. Kush do të vinë në vend të tij dhe me sa duket. Po jemi tani më me një kandidat të dorëhequr pra për së takon demokratëve në lidhje me zgjedhjet presidenciale dhe ai ka shprehur hapur dëshirën që vendin e tij ta zë zëvendës presidentja Kamala Harris, por gjithsesi kemi ende një super gard vështirë, ëh. Do ta ketë vështirë ta. Dhe më duket pak kështu kjo që u smur me Covid Biden edhe më njëherë sa u smur me Covid, njoftoi edhe këtë uroj që mos të edhe fizikisht mbase s'ka qenë teori konspirative, por që pak e dyshim tavolon, ëh, pak e dyshim. Me siguri do të gjejmë shumë të flitet për këtë gjatë tyre ditëve. Por le ta nisim, hajde ta nisim ashtu siç duhet. Me pak filozofi më gjithë. Me pak filozofi, me pak Aristotel, sepse ai shpeshherë me shprehje të famshme gjithmonë na vjen në ndihmë. Atëherë ai thotë, nëse dashuria do të sundonte mbi tokë, të gjitha ligjet do të ishin të kota. Kjo është shumë e bukur. Ka drejtë, është vërtet. E kujtojmë pak, është studiues grek i epokës klasike që ju përkushtua shumë fushave të dijes, veçanërisht filozofisë, një fushë në cilën ai Spikati si një nga eksponentët më të shquar të gjithë perëndimit. Është e zakonshme që Aristoteli të quhet edhe babai i logjikës, një subjekt të cilit ai kushtoi disa punime. Në mënyrë të ngjashme, ai ishte edhe njohës shumë i mirë i oratorisë, një art mjaft i rëndësishëm për grekët e kohës së tij. Një nga mentorët e tij ishte Platoni, babai i filozofisë perëndimore. Përveç kësaj, Aristoteli u përkushtua mësimit dhe midis dishepujve të tij ishte Aleksandri i Madh. Nga më shumë se 200 traktate që filozofi grek mendohet të ketë shkruar, pak më shumë se 30 kanë mbijetuar në kohën tonë. Dhe ne e shohim nëpërmjet këtyre veprave, nëpërmjet që vijnë nga grekët e lashtë, por që gjithsesi le ta imagjinojmë kështu Aristotelin. Rëndësishme është që mendja e tij ka qenë vërtet e mençur, sepse shpeshherë ne i referohemi mësimeve të tij, filozofisë së tij dhe që i aplen edhe sot e kësaj dite fikse. Nëse dashuria do të sundonte mbi tokë, thotë edhe një herë Aristoteli, të gjitha ligjet do të ishin të kota. Sa gjëra. Paqja do të mbizotëronte, të gjithë do të ishim të lumtur. Okej, çojmë pak lajmet tani, atë që nisëm për Joe Biden, ne shtyllojmë pak ushqim edhe disa zhvillime të tjera të rëndësishme që kanë ndodhur gjatë fundjavës.